Kryeministri Dimitar Kovacevski vlerëson se për ndryshimet pushtetuese partitë politike duhet të ulen në tryezën e negociatave dhe të bisedojnë për të arritur një zgjidhje të pranueshme. Pasi skadoi afati prej 24 orëve, VMRO DPMN doli me emra konkret për aferën e ashtu quajtur prona sekrete. LSDM-ja dhe Kovacevski rikujtuan se Komisioni Antikorrupsion është kompetent për kontrollimin e pronës. Pavarësisht thirrjes së shebave për shtyrje të afatit, Kryeministri i Kosovës Albin Kurti vazhdon të jetë këmbëngulës se nuk do të shtyje afatin për konvertimin e targave sërbe në RKS. Ndaj këtyre qëndrimeve ka reaguar edhe presidenti sërb Aleksandar Vučić. Rishi Sunak ka marrë zyrtarisht postin e kryeministrit të ri të Britanisë së Madhe. Kryeministria në largim Liz Truss i bëri thirrje Sunak që të ndërmarrë vendime të sigurta, teksa ekonomia britanike rrezikon recesionin. Mirëmbrëma zonja dhe zotëri, jeni me edicionin e fundit të lajmeve këtu në Klan Maqedoni. Llogaritja dimrore e kohës megjithatë do të hyjë në fuqi gjatë fundjavës. Qeveria në seancën e sotme ka shqyrtuar informacionin nga Ministria e Ekonomisë lidhur me analizën e përgatitur për mundësinë e vazhdimit të aplikimit të kohës verore dhe sipas të gjitha analizave është konstatuar se zbatimi i kohës dimrore duhet të praktikohet ashtu siç është vepruar deri më tani. Pi konkluzion është arritur në bazë të informacionit të Ministrisë e Ekonomisë në bashkëpunim me ministri tjera si dhe odat ekonomike në vend. Sipas tyre, nga analiza e ndryshimeve të temperaturave të jashtme, është konstatuar se mbajtja e orës verore do të shkaktoj e rritje të konsumit e energjisë termike prej 1.5% deri në 3.5% gjatë sezonit të ngrohjes. Sipas analizave televizjes së temperaturës në orët e mëngjesit dhe llogaritjeve për ngrohjen e nevojshme, është konstatuar se kthimi në kohë dimrore do të kursej kur konsumimin e energjisë elektrike, por edhe energjisë termike, kështu thuhet në komunikatën e lëshuar nga qeveria në këtë drejtim. Do të ecim me zhvillimet të tjera nga vendi. VMRO DPMN sot ka prezantuar personat që janë pjesë të funksionarëve si stonë të kyçur në aferën pronat sekrete. Sipas opozitës maqedonase bëhet fjalë për njerëz që kanë relacione të drejtë për drejta me qeverinë. Eksperti dhe analisti politik Albert Musliu, avokati Ivica Jeftić, drejtori ndërmarjes publike pyet e Maqedonisë Valentin Gruevski dhe antari këshillit drejtues në shtëpinë e shëndetit në Berov, Novica Peçinski, janë 4 nga 123 emrat për të cilët VMRO DPMN-ja pretendon se kanë prona sekrete në vlerë prej 30 milion euro. VMRO DPMN-ja ka drejtuar akuzën dhe Komisionit Antikorrupsion, për të cilin thotë se mbron keq përdorimet dhe se punon sipas diktatit të LSDM-s. Državnata Komisija za sprečuvanje na korupcija da ja brani. I bëjmë thirrje Komisionit Antikorrupsion dhe institucioneve tjera që të nisin ta kryen punën, kurse njëkohësisht i bëjmë thirrje Jeftićit dhe Gruevskit që të dorëhiqen nga pozitat e tyre dhe të paguajnë dënime sipas ligjit, kurse për këtë procedurë të ngritet nga Komisioni Antikorrupsion. VMRO DPMN për Albert Musliun thotë se rregullisht i mbron qëndrimet e LSDM-s dhe se 5 vite nuk ka dorëzuar listë anketuese në Komisionin Antikorrupsion. Sipas VMRO DPMN-s, Musliu posedon shtëpi në Shkup me 118 metra katror dhe banesë në qendër prej 81 metër katror, por edhe paraqitet si themelues dhe pronar i më shumë shoqatave civile. Sipas VMRO DPMN-s, lista anketuese nuk ka dorëzuar edhe avokati Ivica Jeftić, i cili njëkohësisht është antari këshillit drejtues të qendrës për azil kërkues, por edhe drejtori ndërmarjes publike pyet e Maqedonisë Valentin Gruevski, për të cilin thonë se posedon shtëpi në Manastir, kurse bashortja e tij shtëpi në Resnje. Për Novica Peçinski nga Berova, opozita drejton akuza se fshe një shtëpi të madhe në Berov dhe një vetur Volkswagen në emër të tij. VMRO DPMN bën thirrje që institucionet ta hulumtojnë pronën e tyre, por edhe nëse kanë pronë tjetër që është e familjarëve të tyre, duke theksuar se do të vazhdojnë me publikimin e detajeve tjera. E me njerë pas publikimit të kësaj afere, ka reaguar vet analisti Albert Musliu, njëri nga të apostrofuarit në këtë aferë. Detyra për të cilën jam emëruar nuk paguhet, sipas një urive të mia për detyrë të këtill, nuk duhet të dorëzoj listë anketuese.
Nuk e fshe pronën që e posedoj, thot Musliu. Besoj se të dhënat për pronën time vëmëro DPMN i ka marrë nga administrata kadastrale, ku është e paraqitur në mënyrë të rregullt. Në qoftë se nuk kam të drejtë, do ta paguaj dënimin, thot në reagimin e tij dërguar mediave analisti politik Albert Musliu. E nga LSDM-ja thon se VMRO DPMN-ja s'është kompetente të flasë për prona të jashtëligjshme, nuk ka skem më të madhe, më të paturpshme dhe më kriminale se ajo e marrjes në pronësi të pallatit të bardhë të VMRO DPMN-s. Gjithçka që VMRO DPMN ka si informacion për fletët anketuese, në vend që të mashtroj opinionin për hir të mungesës së ideve, t'i dorëzoj në Komisionin Shtetëror për Parandalimin e Korrupsionit. Kështu thonë në reagimin e tyre nga Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë pas publikimit të aferës pronat sekrete që publikoi VMRO DPMN-ja sot gjatë ditës me emër dhe mbiemër përfituesit nga kjo aferë. E Komisioni për Parandalim të Korrupsionit për këto 4 persona të përmendur thotë se do të veprojë sipas informacioneve që kanë në dispozicion. Por i bëjnë thirrje VMRO DPMN-s që të publikoj këto të dhëna që të gjitha gjetjet në fakt t'i dorëzoj në Komisionin Shtetëror për Parandalimin e Korrupsionit. Nëse nuk i dorëzojnë të dhënat me të cilat disponojnë për pronë të pa deklaruar të funksionarëve shtetëror dhe personat e emruar nga pushteti në pozitat e ndryshme, Komisioni Shtetëror për Parandalimin e Korrupsionit do të veprojë sipas njoftimit dhe do të verifikojë nëse në aferën e VMRO DPMN-s pronat e fshehta vërtet fshihen shkelje. Të gjitha të dhënat që i kanë qytetarët dhe partit politike duhet i dorëzojnë të ne dhe ne sigurisht që do të veprojmë. Ne ndjekim edhe publikimet në media, nga ajo që publikohet si komision veprojmë, edhe në këtë rast edhe në rastet tjera që do të publikohen, nuk kemi asnjë problem të i verifikojmë pretendimet. Si pas sekretares antikorupcionit është momenti i fundit për lidhje teknologjike të bazave të të dhënave në mes institucioneve që do të përshpetojnë në procesin. Kur do të funksionoj softveri, kur në mënyrë automatike do të selektoj të dhëna edhe nga institucionet, me njëherë do të paraqitet flamur i kuq për atë, kush ka dorëzuar të dhëna të gabuara, kush nuk ka dorëzuar të dhëna e kështu me radhë. Nga Komisioni Antikorupcion vërejnë se edhe ata që denoncojnë pretendime për shkelje i anashkalojnë obligimet ligjore. Pikërisht, ata që sot akuzojnë, asnjëherë vetë nuk e kanë plotësuar obligimin përmes formularit adekuat të dorëzojnë të dhëna për personat e emëruar dhe të zgjedhur. Prej kur kemi ardhur, kemi gjetur gjendjen e njëjtë dhe për fat të keq deri më sot është e njëjtë. Antarët e antikorrupsionit insistojnë për miratimin e ligjit për origjinën e pronës me qëllim që të punohet në mënyrë më efikase por edhe të konfiskohet prona. Nuk pajtojnë me pohimin se edhe rregulloret aktuale ligjore e mundsojnë këtë, sepse pohojnë se tani nuk janë në gjendje të trajtojnë pronën e personave të afërt me personat e emëruar në pozita shtetërore. Kryeministri Dimitar Kovacevski ka komentuar mundësin e heqjes së 20% nga kushtetuta, kërkesë kjo e aktualizuar nga partitë opozitare shqiptare. Kryeministri përshëndeti debatin, por tha se në këtë drejtim duhet të ulen të gjitha partitë politike në një tryezë. Edhe pse kreu i VMRO DPMN-s Christian Mickovski me bindje të plot thot publikisht se deputetët e partisë së tij nuk do të përkrahin ndryshimet kushtetuese, kryeministri Kovacevski sheh një qasje pozitive tek të gjithë partitë politike. Ai propozon që së shpejti të ulen në një tavolinë të përbashkët për të gjetur një zgjidhje të pranueshme. Këto komente kryeministri Kovacevski i bëri pas kushtëzimit nga ana e partive shqiptare AŠ dhe BESA se do të përkrahin futjen e bullgareve në kushtetut nëse e hiqet formulimi 20% për gjuhën shqipe. Gledam dhe kasit e politiski parti veqe. E shoh se të gjitha partit politike kanë një qasje pozitive ndaj ndryshimeve kushtetuese. Edhe ata që ishin të vendosur se duhet të jenë kundër tani thonë se me disa kushte do të përkranin ndryshimet kushtetuese. Mendoj se duhet të ulen në tavolinë të gjitha partit politike dhe të gjithë të thuan atë që e mendojnë dhe në fund të vinë në një zgjidhje që është e pranueshme për të gjithë. Sa i përket zgjerimit të koalicionit qeverisës, kryeministri Kovacevski thotë se nuk ka biseduar me asnjërin prej partive opozitare për mundësi që ata t'i bashkohen garniturës aktuale qeverisëse.
Në ndërmarjen publike për rrugë shtetërore janë hapur ofertat për zgjedhjen e mbikëqyrësit të ndërtimit të autostradave në korridorin 8 dhe 10D nga ana e konsorciumit Bechtel dhe Enka. Interesim kanë shfaqur kompani me renome botërore. Pas anulimit të tenderit për ndërtimin e korridorit të 8 nga kompania IGH nga Kroatia, për të cilën zëvendos kryeministri i parë Artan Grubi, bëri të ditur se kjo kompani kishte lidhje me para ruse, tani më është hapur tenderi i ri për mbikëqyrjen e ndërtimit të këtij korridori. Zëvendos kryeministri Artan Grubi, përmes një postimi në rrjetin social Facebook, ka njoftuar për interesim të madh nga kompaninë ndërkombëtare me renome botërore për përzgjedhjen e konsulentit dhe mbikëqyresit të projektit të ndërtimit të autostradave me konsorciumin Bechtel Enka. Sot, tre aplikues për konsulent financiar të qeveris për realizimin e projektit të koridorit 8 dhe 10D kanë konkuruar në shpalljen e ndërmarjes publike për rrugët shtetërore. Bëhet fjalë për kompanit Ingerop dhe Egis nga Franca, IRD dhe Eptisa dhe Euro Consulting nga Italia dhe Hill dhe Gim nga Shëbat. Konsorciumi Bechtel dhe Enka do të punojnë në 4 pjesët e koridoreve 8 dhe 10D, kurse fillimet e punës pritet vitin e ardhshëm. Autoritetet e Maqedonisë së Veriut paraprakisht kanë deklaruar se pjesa e parë dhe më e lehtë nga aspekti i ekspropriimit të tokës është pjesa Gostivar-Kërçov, kurse pritet që procedura të zgjatet në pjesën e Trebenisht, Struk, Qafthon, ku RMV-ja duhet të merë mendim nga UNESCO për shkak se treseja kalon afër liçenit të Ohrit. Koridori 8 paraqet një nga 10 koridorët pan-europian të trafikut dhe lidh detin Adriatik dhe detin e zi përmes Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Pas denoncimit të Klan Maqedoni, kreu i alternativës Safrim Gashi ka kërkuar që të shkarkohen këshilltarët e debatueshëm në fundin pensional që ishin emëruar nga drejtori i kësaj drejtorie Dritan Bezjeti. 4 ditë pasi u publikua storia Klan Maqedoni për këshilltarët e drejtorit të fundit pensional, vjen edhe reagimi konkret nga kryetari i partisë që emëroi Bexhetin në këtë pozitë. Në takimin që bati sot me Bexhetin, Afrim Gashi ka kërkuar që të lirohen nga detyra këshilltarët për të cilët Klan Maqedoni hapi dilema se angazhimi i tyre është diskutabel. Për hir të transparencës dhe korrektësisë ndaj opinionit, si dhe mundësisë së interpretimit të përzgjedhjes së tyre me nota nepotizmi, kërkova nga drejtori që këshilltarët e apostrofuar të lirojnë nga detyra. Drejtori Bexheti e pranoi me mirëkuptim këtë kërkesë dhe besoi se së shpejti do ta realizojë. Ditë më parë opinioni u njoftua me këshilltarët e Dritan Bexhetit, e emrat që tërhoqën më shumë vëmendje ishin Bekim Nuhiu dhe Jusuf Abduli, njëri për shkak të lidhjeve familjare me drejtorin, e tjetri për shkak se pozita e tij si këshilltar dhe të njëjtën kohë edhe profesori fizikulturës vinte në dyshim kontributin që ai mund ta jep në një institucion si fundi pensional. Edhe për kreun e komunës së Çajirit Visargani u shqetësuese stërzjatja e ndërtimit të rrugës prej 500 metrave që shfrytëzohet edhe nga personat me nevoja të veçanta. Ai ka bërë thirrje që të ndërtohet kjo rrugë që sa më shpejt e mundur. Kryetari i komunës së Çajirit nuk e ka parë kronikën e televizionit të Klan Maqedoni për t'u njoftuar se si kalojnë këtë rrugë personat me nevoja të veçanta për të arritur deri te qindra për rehabilitim. E ne ja treguam. Domthonë, kjo është rruga që kalojnë këto personat me nevoja të veçanta që nuk mund të arrijnë. A keni dhënë premtim se do të rregullohet për një afër, por ende nuk është rregulluar kur do të rregullohet? Do të thotë nga sektori urbanizmit, më thanë që ende ajo paska kontratë, do të thotë për ta realizuar, mendoj afat për ta realizuar këtë projekt. Por unë jam njëjtë mendoj si qytetarët, dhe me thënë që kjo është stërzgjatur dhe këtu i kam shprejë shqetësimet e mija edhe në organet e partisë, kur kemi pas mbledhje, kam cekë këtë, përshak se me dëvërtit të mendoj që duhet me një intenzitet shumë mas shpejt kjo, këto rrugë të përmbyllën. Ariu tha se kjo rrugë pëndërtot me parate projektit TAV dhe se qeveria ka bërë marveshje me kompaninë e cila po i kryen punimet. Apeloj dhe të dejtë kompania në fjalë që këtu duhet pak më shpejt punot me intenzitet më të madh, me më tepër punëtor, do më thonë, në teren, për shkak se me të vërtet qytetarët deri tash ishin të durushëm, por unë mendoj që është koha që të mbërmbyllën sa nuk ka kap, do të thotë, ngrica acar, atëherë do të vështërsojnë edhe më tepër funksionimin e banorëve tonë në këto lagje. Lëshë bëhet fjalë për një rrugë që nuk është as 1 kilometër e gjatë, ndërsa po rregullohet rreth një viti.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti vazhdon të jetë këmbëngulës se nuk do të shtyjë afatin për konvertimin e targave sërbe në RKS, pra që do thotë Republika e Kosovës, pavarësisht thirrjes SBA-ve për shtyrje të këtij afati. Nuk do të ketë afat shtesë për qytetarët serb për t'i konvertuar targat serbe në RKS. Këtë qëndrim kryeministri Albin Kurti vazhdon të mos e ndryshej, duke thënë se tashmë një shtyrje është bërë kur është zgjatur vendimi. Thotë se kjo nuk është hakmarrje ndaj serbëve. Këto nuk janë masa kundër serbëve, por kundrazi, këto janë masa për serbët. Masa të cilat atyre ju ofrojnë lehtësime financiare. Dhe jemi të interesuar që të gjithë të jemi të barabartë. Nuk mund të jemi të barabart në Republikë nëse dikush ka targa RKS e dikush dëshiron që të mirë mbaj ato këmë. Thotë se janë në konsulta të vazhdueshme me faktorët ndërkombëtar. Edhe kur partnerët, aleatët, miqton ndërkombëtar na japin sugjerime, ne ato i marrim shumë seriozisht dhe i analizojmë me kujdes. Për interesimin e ulët të qytetarëve për të konvertuar targat, pengesë e sheh fushatën negative dhe aktet kriminale të dhunës që kanë origjinën sipas tij nga Beogradi. Deklaratat e Kurtit erdhën pak orë pas zëdhënësi Departamentit Amerikan të Shtetit, shfaqi shpresën për arritjen e një marrëveshjeje për targat. Ai ka thënë se sikurse emisari për Ballkanin Gabriel Escobar, ashtu edhe sekretari amerikan Antony Blinken janë që Kosova dhe Serbia të zgjidhin mos marrëveshjet. Blerta Dalloshi Berisha, TVKLAN Prishtinë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić premtoi se do të jetë me serbët e Kosovës më 31 tetor në afatin e fundit që u kërkohet zëvendësimi i targave. Vučić kërkoi reagimin e ndërkombëtarëve që ndonë si i kërkuan Prishtinës shtyrja afati për konvertimin e targave nuk po bëjnë sa duhet me këto kohë të vështira. Teshko vreme. Presidenti serb Aleksandar Vučić duke komentuar deklaratat e kryeministrit Kurti se nuk do të kishte shtyrje të afatit për konvertimin e targave ilegale, pas datës 31 tetor, u shpreh se ai do të ishte me serbët e veriut të Kosovës, të cilët kanë treguar se nuk duan ta dëgjojnë kryeministin kosovar. Sipas presidentit serb, reagimi i ndërkombëtarëve nuk do të ketë efekt, edhe pse ata janë kundër këtij vendimi të Kurtit dhe kërkuan shtyrjen e afatit për tej datës 31 tetor, kryeministri kosovar po heziton. Popullin ton e pret kohë e vështirë dhe do të ishte çmenduri të parashikonim diçka tani. Ne do të mbështesim serbët në Kosovë, të cilët kanë treguar se nuk duan të dëgjojnë Kurtin apo të tjerët, por duan veten dhe ndërgjegjen e tyre, të drejtat e tyre dhe të respektohen. Vučić ka theksuar se në veri të Kosovës vetëm dy persona i kanë riregjistruar veturat e tyre, ndërsa Prishtina ka nisur një fushat komunikimi për t'i detyruar serbët atje që të ndërrojnë mendje. E të dashur shikues, këtu është fundi i këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.